Fermerët dhe blegtarët deri më datë 19 prill kanë afat për të përfunduar aplikimet që të përfitojnë nga skema e qeverisë për subvencione të bujqësi. Deputeti i Vlorës Vullnet Sina ishte në fshatin Vajz ku vizitoi stanin e Çaush Çaushajt. Ndërsa prej andej u bën thirrje fermerëve që të aplikojnë për skemat mbështetëse dhe të mos hezitojnë. Sina i shoqëroi nga kryetari i bashkisë së Selenicës Nertil Bellaj dhe kryetarin e Partisë Socialiste për njësinë administrative Kot Zini Shakaj. Sipas deputetit të zonës, Vajza është një vend i bekuar nga Zoti me resurse e bukurie natyrore. Ndërsa si pas ti, Fabiani është një fermer punëtor me plot energji pozitive. Kemi ardhë sot me Nertilin Megaftor Fabiani tek stani tia në Vajz. Fabian Caushi është një fermer i ri, blegtor. Ka disa viteresh që aplikon dhe është përfitu si subvencioneve në blegtori. E ka shtuar tufën e vetë. Fabiani këtu në Vajz në stanin e tia është në një vënd të bekuar. Afër Amantjes. Ja rutulo pak Fabian Frudar, kësure këtë ti të tregojmë njështë Amantjen, se mos... Amantja është, frone t'il të shkëmbe t'u. Kështë Amantjes, kurse në kraun ton të kë Mali Bark, tu kemi kurorën e Malit, janë të dyja vëndet të shrinta, dhe do t'i urojmë Fabianit gëshër të ajrit, behar të mbar, i shtofsh sa më shumë, edhe sukseset të mteshme në subvencione, Fabian. Ti urojmë edhe juve një të djelë të mbar, ku do që jeni, mbarësi të gjithë blegtorve që janë në fazën e bishtosis baktires të tyre, paqin të gjithë gëshër të ajrit në stanet e tyre, u shtofshin sa më shumë.